Tu askush nga Shqipëria të jetë afërsaj, kur të ullet e të negocioj me Serbinë. Pavarësisht se nuk dihet ende formati I bisedimeve, shefja e ekipit negociator kosovar, Edita Tahiri, është e gatshme të vazhdojë bisedimet me serbët, sikur ka bërë deri më tani. Bile atyre që propozohen që edhe Shqipëria të jetë pjesë e dialogut, u rikujtoi se Kosova tashmë është e pavarur. Unë besoj se edhe vetëvendosja e din që më 17 shkur 2008 Kosova ka deklaruar pavarësinë në shteti pavarur dhe sovran. Jemi sovran për vendimet tona dhe Kosova flet dhe do të flet për vetë veten. Zëvendës kryeministria ndihet rehat kur aty janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Megjithatë, marrëveshjet e arritura më herët në Bruksel nuk po zbatohen. Për këtë fakt, ajo ka gjetur fajtorin. Përgjegjësia kryesore për mosbatim së pari bie te Serbia, e cila edhe kësaj radhe në këtë dialog teknik përdori atë logjikën e standardeve dy fishta. Por në anën tjetër unë mendoj se përgjegjësia është edhe Bashkimi Evropian, sepse është garantues I zbatimit marrëveshjeve. Ndonë se vetë thotë se marrëveshjet nuk po zbatohen, Tahiri konsideron se Kosova ka përfituar shumë, duke mbështetur me këtë sukses të cilin vetë e përmend, thotë se nuk e ka ndërmend të japë dërheqje. Në konferencë për media të organizuar pas shumë kohësh, ajo foli rreth 45 minuta, por krye negociatore kosovare nuk deshi të thotë nëse Veriu do të jetë temë e bisedimeve të ardhshme. Sipas saj, të gjitha çështjet që do të